Pas rinjanit edhe Muratit, Sindin e refuzon edhe Adheu. Pas rikthimit në emision të Adheut, ky i fundit pati një takim 4 minutësh me Sindin për të sqaruar gjërat që i kishte lënë pezull. Sindi e pyeti nëse kishte më pëlqim që kishte pasur më parë për të. Për të ndjekur të gjitha videot që ne publikojmë, ju lutem subscribe. Nëse vërtet i pëlqeni, like dhe mund të shprehni mendimin tuaj në koment. Por Adheu tha se nuk ishte më asnjë ndjesi për të, për shkak të takimeve që kishte pasur mes asaj dhe Muratit edhe Lokos. Me thënë të drejtën, më ka ikur pëlqimi, tha Adheu. Sindi, edhe pse nuk u ndje mirë, duke se nuk pajtohej me këtë ide. Po pse gënjen? Mirë, ja lëm kohës, tha Sindi. Pas Rinjanit dhe Muratit, Adheu është djali i tretë që refuzon Sindin.